Banorët e rrugës Marim Barleti prej vitesh po përballen me gjendjen e rëndë infrastrukturore, e cila nuk është riparuar për një kohë të gjatë. Gropa, dëmtimet në asfalt dhe mungesa e mirëmbajtjes e kanë bërë këtë rrugë të vështirë për qarkullim, duke krijuar probleme si për shoferët ashtu edhe për këmbësorët. Ata kërkojnë me ngulm që rruga të rregullohet sa më shpejt, duke cilësuar atë si një nevojë urgjente për komunitetin. Shqetësimi jonë si banor si lagje që 24 vjet këtu kryetar të kalum, edhe tash kryetari që ka 8 vjet mandat, edhe përfundon këtë mandat kur investim nuk ka pas për këtë pjesë. Unë nuk e di a jemi pjesë të komunës Gjakovës apo ndaj komunës tjetër. Kështu që kisha lut kryetarit me marrë një veprim sa më shpejt me rregullu këto, se ka këtu edhe kompani ndryshme që vinë, bojnë lidhje të rrymës, vinë bojnë çdo kyçje, edhe prishin rrugën, nuk e rehabilitojnë sikur o kanë, edhe vazhdojnë. Pranimin teknik të vetën e kryjnë edhe notën e mirë për juve. Mas 2 vite a 1 vite prishet rruga këtu, që çfarë gjendje jemi. Sipas këtij banori, kjo rrugë në qarkullim të lirë është teje të vështirë, e posaçërisht për fëmijët dhe jo vetëm. Qarkullim të lirë, kjo është e vështirë se çdo 2 orë do të mundru, sidomos fëmia, se s'ka kujdesis. Ha dhe rritni apet është një farë kujdesi, po fëmia sidomos çdo 2 orë do të mundru se shihet që është këto rruga lloç total. Këmaj, amaj në gjithonë. Edhe kapakat e kanalizimit nuk kanë ekzistu deri me vitin e kalum, i kanë qitë 1-2 copa dhe përfundumna. Kurse tjera ta majna mungojnë, këmajna prap mungojnë tjera, që s'kemi pas, pretendojnë që s'kemi pas kapakat mjaftueshme. Edhe neve jemi lodhë. Për problemin e rrugës Marim Barleti, kontaktuam drejtorin e infrastrukturës në komunën e Gjakovës, Shkumbin Kasrati, i cili përmes telefonit tha se momentalisht po kryhet pjesa e kanalizimit dhe arsyeja pse nuk është trajtuar kjo pjesë e qytetit. Aty planifikohen të futen kolektor nën toksor, andaj komuna është duke pritur të kryhet kjo punë, pastaj të vazhdohet me asfaltim.